Po sa i përket gjendjes së rrugëve në përgjithësi, ne po mundohemi që të jemi në kontakte të vazhdueshme ditore me gjitha drejtoritë rajonale policore për të kuptuar mbi gjendjen e kalueshmërisë së rrugëve sa i përket rreshërave dëbonës. Mbas informacioneve të sotme që kemi, informacione këto të pranuara në orët e hershme të mëngjesit, mund të themi që në aspektin e përgjithshëm vlerësohet se të gjitha rrugët rajonale, magistrale, por edhe ato urbane janë të kalueshme, por kuptohet të vështirësuara për qarkullim. Ndër rrugë më të vështirësuara për qarkullim ende mbesin rrugët të cilat janë në zona malore, por edhe në fshatra në zona të thella. Ndërsa si rrugë rajonale dhe magistrale më të vështirësuara për qarkullim mbesin ende rruga që të shpihen drejtim pikalimit kufitar Pej Kull Rëzhaj, rruga në pikalimin tjetër kufitar drejtim të Keqekollës për Motivod, dhe disa rrugë tjera që janë kryesisht në zona ku pozita gjeografike e kanë rolin e vetë në aspektin e qarkullimit. Nërsa se përket aksidenteve të komunikacionit rrugor, gjatë 24 orëshit të fundit, fatmirësisht nuk është evidentuar asnjë aksident me pasoja fatale, janë evidentuar 14 aksidente me dëmë me personat lënduar në falni, ndërsa janë 20 aksidente që kanë rezultu vetëm me dëmë materiale për shkak të rëshqitjeve që janë në rrugë. Policia Kosovës vazhdon të apeloj tek të gjithë pjesëmarrësit në komunikacion rrugor që të respektojnë dispozitat e lëmit të komunikacionit rrugor për shkak se përshtatja e kushteve të rrugës, përshtatja e kushteve atmosferike dhe respektimi dispozitave ligjore të komunikacionit rrugor janë në interes dhe në dobi të gjithë pjesëmarrësit në trafik. Andaj ne vazhdojmë të apelojmë që të respektojnë të gjitha dispozitat ligjore të trafikut, të i posedojnë pajisje dimrore, sepse kemi për qëllim uljen e aksidenteve në përgjithësi, në shpëtimin e jetrave të atyre që mund të jenë rrezik në komunikacion rrugor.